deveria ter já acordado com ele. Eu faço a zoderam e acho que é o justo a democrata e progida de tal forma que ele mandou sobre o desenvolvimento da protesta. Asë një gjë s'është jashtë të volinës, të gjitha janë në tërvezë. Të gjitha janë në tërvezë. Ne, si që shefni, si që shifni, kemi të bëjmë një proces monstruos politik. Kur Edi Rama me dy skapist dhe i tjetër vënë në tërvezë reformat e sukseshme që është të vërteta, e sukseshme, sepse ajo ekonomi, për gjenin të uaj, atë vitë që janë emetuar bonot, jo për shkak të bonove, ka pas një vritje 8.3%, si mas institucionet ndërkombëtare. Çdo akt, dhe u them atyre që kapin penën, dhe shpifin, duke cituar Daci Baun e prokuroris, vetëm sa baltos një moralin të uj, sepse një gazetar është i detyruar që të paraqes në qofë se intereson e vërteta të dy variantet, të dy palët, ka që të kërkon kjo. Të dy palët krijoj narrativa nga më primitivet. Ky djalosh thot me 113 metër katror doli me 5.2 milion euro. Gjithçka e bazuar në shpifje. Gjithçka e bazuar në turpin e fshehjes së dokumentave. Gjithçka e bazuar në manipulimin e dokumentave. Se një djalosh tjetër, në të njëjtat kushte, absolutisht mund dilte të paktën edhe 20% më shumë. Por ky zgjodhi atë rrugë. Ky zgjodhi atë rrugë. Zoti Berisha, a do të bëni një padi për hartuesit e akuzës, me qënë se si pas jush ata janë manipuluar, janë bazuar vetëm në manipulime? Beteja vazhdon në të gjitha planet, Anisa. Në të gjitha planet. Ata do të bëjnë gjyqin e reformave, po s'ka pacipsimet madhe. S'ka paturpsimet madhe. U dekretuën, thot, le ushtu, letrat me vlerë, sepse do të ai një muaj përpara kishte paguar të gjithë ata, se më falë, ajo është pagesë që kanë bërë të gjithë 5 familje, 64 pronar, kishin paguar nga 794.000 sa kishin 700.000 euro. Me fatura, me euro, me bankë, me të gjitha. Edhe që nga bërë për, që nga bërë reforma për 90.000 euro të tyre. Duhet jesh i verbët dhe i pacip që të lëshosh presupozimet të tila. Faj të paktem, të ledzon të veprat e lindës, që ka qenë drejtoresh e privatizimit kur i kam emrua, kur i kemi emetua këto bonot dhe shkon të kongres, nga kongresin kongres për të mburur me to. Nuk ka gjasa, ka raportet. Po, me qënë se thotë dëmanë që e kam si gjysme në matë mjerë.